Vizën e kokainës, edhe të zhgënjeva, ta dhash aspirinën. Çfarë do më vesh ti mua, mor të Do qifsha të rob? zi familjen. Do të E zi motër familjen. qif, çfarë do më Zi vesh? familjen pastaj. Pastaj Mirë, do zi bëjmë një familjen. lojë, po pa të shara, ta shikoj sa të vlen lëkura. Okej, Pa hajde. të shara. Jo pa të shara. Do të vesh si pizza me të tallura bejbe, mos taj kari, po shave, do të Jo, shaj. nuk shaj, nuk shaj. Ore, po pse më thonë njerëzit, ky është djali mirë, po bën kot si karderme, si ka mundësi? Shumë mirë do thonë se më unë bëj kot, bëj për famë, se s'jam karder, rë shpirt. Po më e për loje, rrotkari. Pithë të semës, di si ti besoj këti njeriu, be. Çfarë njeri i shturur është kjo me rob shtëpi? Çfarë ke be, ore? E, ne, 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 mor. Bëni mos a like, vlla, vetëm me like t'ja marrin. Vetëm mos shaj për Allahun e madh, për Zotin, se hapëm lojën. Për Zotin. Po nuk çaj mër zemra jo, sa paranoja ke E. i qip sharap. Kush është lypsi më i madh në TikTok? Po më the që ju thot të lutem, të lutem. Kush është? Është Firi apo jo? Po e the ti po. Me rob shtëpie, Firja cecën zbathur në burg. Nuk ka leka të blej shapka apo si ka mundësi? E ka vend ndonjëri dënimin, thot do ecësh zbathur se të shiva rob. Si ka mundësi? Ja kanë marrë shapkat ato shok të dhomës. Se s'ka mundësi vlla, ter do bëjmë burg apo kemi bërë, po nuk i kën njeriu zbathur në përdhomë. Gjorë shumë zhurmë aty ku je, në lokal apo shtëpi? Lokal jam vlla. Po i ke dil për jashtë të zemra, se në gjorë shumë zhurmë. Apo ja? Am Po shumë mirë, mo mirë, mirë si shoke u bere meme me mua, vetëm mu s'doja të besha meme me ty. Meme tani, ja, çfarë po bene, molla fos tani ashtu ja se s'kemi Kush bërë. flet kështu? Kush flet kështu? Ti, Gjeje pak, gjeje. kush? Degradusi, Serbi, racisti, pithmotra, rafshiri, degradus pithmotra. Edhe ai do bëj o lele, mos u mërzit. Mos u mërzit. Mami jot, edhe mami jot që bën, ole, le, ole, le. O ce jo temë s'ben o leleo, vetëm mami im, po më, e ai lam do bëjmë pa të shara. Mirë, mirë, më fal, më fal. Jo bre, e ti më fal, po do ta bëjmë një lojë pa të shara apo vari Pre, se karin. ule çik zonin televizorin, se do bëj një freestyle. E, unë s'jam në shtëpi time ti ulëserin televizorit, jam lokal o vlla. Po ule pra, bo ligjin ti po gradec, a ke thonë bëj ligjin? Jo, jo, njerëzve si u bjem qafën, po kush më bjem qafë, Ule pra zonin se po na shërdhën, po na qa kar. Mirë be e ti po ma qanë karin, me këshu kara gjera fol. Mirë, kujt do t'ja besh freestyle-in, që të të le të llafosësh, do t'ja besh degradusit. Po, fire se degradusit. Gjoje, Ti s'ke derman, ore, ti nuk ke derman. gjoje zonë. Për Allahun e madh, ky s'ka. Kam dërman apo nuk kam dërman si fillim degradusi fires edhe ty në ta qima. O qortë qirop kebja të degjeneron. O qorë kebja shtyp si mor qa po bon kot si hor se ti qirop mu mpjell. Ta qivëj saven karin goj ka me ja lidh edhe s'ka me ja zgjidh. O qorë do të shkërdhej rob do të shtyp si mor. O i gjor, o qorë pjedh rob si mutit i TikTokut. Po të qie pjedhi motrës me karin e malokut. O qorë do të qi rob mu mpjell. Qorë motërqiri, shi si bon si ky fakiri. Qorë motërqimi, si fillimi hy fty imi. Qofse se ke respekt për mu, hajde karin goj se kam me ta vu ti. A nuk kupton, apo nuk kupton, shiftu sa gishta jon. Po nuk shikon se je qorë, mos ke syze, je si pidh rob shi gjorë. O qorë, o motërqim, ta qi familjen, komplet fisin që kem Bogradec. Jo. Karin goj ta kanë fut, jam bon dhomët si me hongër mut, o qi fut me t'kap kena me qdu, karin goj ka me ta fut, do të qi rob të qorë, kur qoft ty në bot me të bështy, në sy, me ta qi motrë syzet me t'i thy. Me ti bo cop cop qorri tu bot fortin në TikTok. O qorr qifsha rop se me mu s'ja del dot. O qorr, erdh Flaurenti, erdh tingulli Trenti, ta qif Flaurenti familjen, se ti je robqim si fillim, hong shkarin tim, s'kam nevoj për prezantim, nuk e din, se repi im ka kuptim, ti nuk e shoqnin, ti nuk e familin, Vojsava ka dhon 200 lek me shku në lokal dhe me dal në internet. Vojsava ta ka dhon karikusën me vete, Vojsava femër e shkrete. O Vojsava, tu e maj këtë qorrin me buk, qorri ka myll TikTokun do me hy në Facebook. Shiko si shikon kur mshef qorri duket si kur don me ma hongër me dhom. Oj qorra kupton as kupton, ti e motërqim që e kalon depresion. Po, ti këndon unë po t'i qi rob. A ka bo, a bona bukur? A o qorr? Si piçke motrës tënde? Sa kile pith ka jot motër, e, më tregon. Sa i madh është me rob shtëpie. O zemra, pa le se sa depresioni e ti është shpirt. Re, mi qorrë, qa po benere? Kepe, po kur ta është dru, si do t'ja besh këtë radhë, herën e dytë? E vari karin të. Prit pak Vari karin. Pa prit e zemra ha dru, thot kare, se pa të qi familje në gojë. Unë them Ke prit frikë me drurit, e, po e unë ta qi familje në gojë, se vetëm ti, o. Pa kari mërë pi dhe rëp. Ty të ka rraf mami jo të karë. Ta qiva motrën, mos bëj si gango të të qiva ro. Sava, o karë. Mos bëj si garip, mos bëj si garip, O o pra, o pusht, rëpshim, që bë kot? o pusht, aj dalim tek e tek, aj dalim tek e tek, e. Rraf është me karë, o kur. Vetëm me O karë. mirë ce i dërgon lojën, do famë. Po qifsha familjen, pa the vetë për qifsha rëp. Ta përshëndesim i... Ata për... Kebe, më pith. Prit be një sekond, prit, se s'po sqarohem dot me ty bre të qifsha rot. Kur të të vinë Jo, qorri, e ke e kepja. What's up? Një qorr motërqim jeton në Pogradec. Mamin e ka kurv, kurse babin e ka kalec. Ky motërqi me mu dashka me ungec. Shiko si me ofendon, ky qorrim duket se ka kalum depresion, paranoja kepja to po i kalon, nuk e shikon se kepja qa bon. Me një freestyle kam kalu, o motërqim bytha jote mu tu m'ofendu. Vojsava barkun me buk ta ka mush, po ti je motërqim he thuj qa dush. Motërqim o qorr, hajde haje karin tim, oj qorr, pidha rëpsh, me mu nuk ja del dot qorri tu bët fortin në TikTok. Qorrin e mama mi me buk, qorrin, mami vet gishtin byth ja ka fut shiko, se si bon 35 vjeç, mami vet e maj me buk edhe u ka bo si dreq. Mu te shpia rrin atje edhe nuk e din se qa po bon shiko, qorri lojen e anullon se ka kalum depresion, o qorr, kebja ta kap motrën, Vojsave ta leshta zon. Qorri, kur mshef mu m'duket si kur mshef morri, tu bë dhë dhe pidhropshi, si horri. Horja mu në rëpqim, jam quni i talentum edhe shumë i drogum, nuk e di a u kuptum, motra jote kur t'ka njoh ty, ka qenë e përdhunume, edhe ftyrën e gabume, erdh katili një pjesë shpume. O katil, hong shkarin tim, si fillim, duhet me ja qi bombrit familin, mos shiko ashtu se viktim, se dhe ty t'vim dhe ta qim shpin. O katil, o motërshim, o servil, qa ke që shikon duket si kur ma ke hongër karin me dhom, ja qif shërë bombrit do me thon, ta qif katili komplet familjen atje në Pogradec. Pogradec, ka me t'ardhë katili me ta qif familjen, qorri, aka katili, what's up, coming song. Jo. Ndodh. O të qifsharot, ju të dy keni për të qenë jani me tjetrin në byth, ore, mbajeni mend, ose u qit në O byth. qif katili Vojsave në pjellë. Ta O të qif qifsha katili rob, o Vojsave. katil, o katil. Po ti që jeton o ti qa motër, nuk ka ti. Katili O bej, katil, ta pres kokën o ta shi motrën, o të shi qa rob. O pis motrën. O katil, Ti çuni të shi qa O allo më katil, tezën. çuni vëjsavës të bo si pjellë none. Qia Ti rob, qa pis motra, ti qa pis motra. Ke be, o prostitut Italie, o të shi qa rob. Katili besho, O prostitut Italie. Qiuni në byth të dy ju qifsha motrën, qiuni në byth ju shikoj bomberi, qiuni. Qiuni në byth se ja u qiva rob mu në pis, shpejt. Ta kap, ta kap babi që Shqiuni. redi ortën. RKPO. Beqo, beqe, beqe, që të ka pjedhi, ma ka orë, ka që vidhi, ka që vidhi, së këj beqe, së këj beqe, të në së këj gërë. Sho ky pis motra, ky është zëngjyruri. Nuk i shifja ato llaskën e Europit ty mor pis motre. Dhe ta shiva rob, ta shiva rob, ta shiva rob, ta shiva rob. O ti ka til, o ti shifsha atë rob, o ti shifsha rob. O katil, bllokoje pak zonin rëpqimin se së ngjoj. Nuk gjohen. A ja bllokove? E ke, hemo, hemo shke. E, ky e ka emrin pasaport me kuqim, si puna jote. Ky e ka emrin si ty në pasaport. Së, kë ka vlla jem? Jo, e ka emrin si ty në pasaport. Si e ke emrin në pasaport? Si e ke? O ti kiqishë, rëp. Si e ke emrin në pasaport o katil? Tregoj i dik po. Dekunqimi. Dekunqimi. Ikën të këqishë. Palushi. Dekunqim Palushi. A mreza e ke kështu? Palusha.